Një nga cilësi dalluese të muslimanit të mirë, është se ai largohet gjithmonë nga ato gjëra që nuk i përkasin atij. Sa e bukur është kjo shprehje, sidomos nëse e dëgjon atë nga goja e mirë dhe e pastër e të dërguarit të krijuesit Muhamedit, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të. Po, të largohet nga ajo që nuk ka të bëjë me të. Sot ka shumë njerëz të bezdisshëm, të cilët të mërzisin duke u përzier në çështjet që nuk u takojnë atyre. Ata të mërzisin kur të shohin diçka të re që ti ke veshur dhe të pyesin: "Sa e ke blerë?" Ti me edukati thua: "Nuk e kam blerë, e kam dhurat." Ata përsëri të pyesin: "Nga kush?" "Nga një afër," thua ti. Ata përsëri të pyesin: "Nga fisi i mamit apo i babit?" Edhe vazhdojnë këta njerëz me këto pyetje lodhëse të parëndësishme. Duhet të keni parasysh gjithmonë se nëse shkoni të vizitoni një të sëmurë dhe e pyesni për sëmundjen, nëse ai përgjigjet "Miriam", falënderimet i takojnë krijuesit. Nuk është diçka e madhe. Një përgjigje e tillë nuk jep shumë sqarime për pyetësin. Atëherë, mos e turpro atë duke këmbgulur në bërjen e pyetjeve detajuese, si për shembull: "Më fal, prej çfarë po vuani saktësisht?" "Të lutem, qartësoj atë që the," e kështu me radhë. Mos e lëndo dhe turpro atë. "Përse të duhet ty sëmundja e ti?" "I jam mjek." Profeti jonë i dashur Muhamedi, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin me të, ka thënë: "Një nga cilësi dalluese të muslimanit të mirë është se ai largohet gjithmonë nga gjërat që nuk i përkasin atij." Nëse jeni në një grup studentësh dhe njihni dikë prej tyre, kurrë mos e pyetni në mesin e të gjithëve për notat e tij, për arritjet e tij, sepse ndodh që këtë vit ai të mos ketë qenë i suksesshëm. Mos i lëndoni njerëzit. Mos i lodhni me pyetje të cilat s'kan dobi. Është e logjikshme që pyetjet e padobishme as ty nuk të japin dobi, thjesht të lodhin trurin. Lusim Zotin e gjithësisë të jemi njerëz të kuptueshëm, të dobishëm dhe jo të dëmshëm.